kalim se kemi kombinuar, me përjashtim të atletëve, po le të themi që atje kemi kombinuar super alëmsh me buskushin edhe me këto lulet. Sot jemi bërë pranvera me një lule zvjen, dhe përndaj me që se nuk vjen me një lule, kema një 10 lule dhe kemi vënë te koka, vetëm kam një kërkes për ju çuna, mos fokusoni se njërës nga këto lule, që nuk e di tamam se kujt, kësaj ti ka rënë ajo kokra këtu, ma nuk e di, edhe janë të reja për zotin, sërsi kam përdorë në i herë, ku ti që unë sepse i ra kjo si ku më kanë marrë mësysh më duket. Që që këtë mos e fokusoni më kapi gjithmonë këtej. Do më thënë ti jo, Arlisi mundet bëjt diçka. Mirë se erdhët në FunDay dhe për ditën e sotme. Zemra e bëm në atë parakalim, se unë pikëm pa mua e bëm, okej, shumë mirë. Sot në FunDay do të kalojmë sigurisht shumë bukur një ditë. Na është e mërkur nëse nuk gaboj? Po, mesi javës, mesi bukur i javës. Përpara se të fillojmë zyrtarisht me gallatat dhe me batutat, hajtë bëjmë një çik pjesë e njëri tjetrit në rrjetet sociale, kështu që ne ju mirëpresim dhe mirë se të na vini në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Dhe ato strishat kur të kemi kohë do të mund t'i nxjerrim nga ekrani, kjo është muhabet për të parë për të bërë. Tani sa u lodha, nuk e di si e keni patur ju ditën, po unë do t'a them mirë se nuk ma mba goja. Që unë ka patur mëngjesi më katastrofal të këtyre ditëve të fundit, do thoni ju pse. Dalë kështu me zju zgjova me të drejtë, se është pak problem të zgjohesh. Po lexoj një libër tani që është shumë interesant dhe kam lejtë dervon duke lexuar Shenjën, se kështu e ka titullin. Edhe u çova me zju, çova vonë, dalë shpejt e shpejt, o zot, po vi dhe herët në punë, shqyr zoti, po bëhem korrekte etj. Të zogu zi, ku thash s'pas ka trafik, kujtojmë që kisha harruar telefonin. Dhe më erdhi aq inat që unë nuk mund të filloja ditën pa telefon, dhe më erdhi aq inat që telefoni është bërë kaq rëndësishëm për mua, që shpresoj ju që jeni akoma në kohë, mos e bëni telefonin pjesë të pandarë tjetës tuaj. U ktheva dhe njerë nga trafiku në dynjas, pastaj erdha në punë shumë e vonesi, unë edhe kuptuam. Ajo benzinë makinës bënte kështu pim, si ishte drejt fundit, po ja dola, nuk e dija mundem të shkoj, që çuna mund ta kapim kra makinën time. Ta çojmë deri te karburanti, se ajo është elegante si makinë. Kështu nisi dita ime, uroj që juaja të ketë nisur më mirë, se kaq, por prapë unë fati imi mirë që në In Radio 5.7 ishte emisioni mëngjesit dhe kishte muzikë shumë të mirë dhe e mora goxha me sportivitet, nuk u nxefa, nuk u zura me asnjë shofer tjetër rrugës, nuk e di pse isha kaq e paqë dhe mirë në këtë mëngjes. Do kemi shumë gjëra të bukura për t'i ndarë me njëri tjetrin edhe në FunDay, në rast se kjo nuk ka qenë dita juaj e preferuar, mund ta bëni në momentin që flasin ditën tuaj të preferuar, duke dhuruar shumë dashuri, duke i marrë gjërat me sportivitet, se nuk bëhet name, ja do bërtas, ja do qash edhe prapë nuk zgjidh gjë, kështu që sa me gallat edhe me lehtësi ti marrim gjërat më mirë do të jetë. Tani, do flasim për komente në Facebook, do flasim për ditëlindje që janë të shumta, madje edhe personazhe shqiptarë kemi që festojnë sot ditëlindjen. Do të flasim për një studim që tregon çfarë nuk duhet ju bëni, domethënë gjithë kemi diçka që nuk e durojmë dot na e bësh. Për shembull, na acaron tej mase. Sipas shenjës horoskopit, çfarë është diçka që nuk lejohet fare t'ja bëni. Do ta lexojmë pak më vonë, duket si nuk kisha fare qartë me të gjithash, por s'ka gjë se e shpjegojmë edhe më vonë këtë detaj. Do flasim për Cris Cab, kush është Cris Cab? Zot më kur ne kemi Life is Better with Friends, kështu që të shohim çfarë na ka përgatitur Redi sa ta këngëkafshëve në ditën e sotme. Sigurisht kemi Hot of the Day, sigurisht do të kemi një cover song shumë të bukur, sigurisht do të kemi një top 5 që është shumë, po shumë interesant. Flasim për gocat që janë shumë të bukura të showbizit dhe janë ujë e sapun, pa make-up. Janë gocat që shpeshherë nuk kanë frikë të nxjerrin fotot të tyre pa make-up dhe nuk e bëjnë njëherë në kaq, po e bëjnë në raste kështu më të shpeshta ndër të tjera. Kaq tani se më duket se i thash të gjitha. Do sillim produksionin e fundit fare nga Ariana Grande dhe Future dhe filluam. On fire. Sot është 5 prill. Që gëzuar ditëlindjen kudo që feston në datën 5 prill edhe vetëm ditëlindje, në fakt edhe një përvjetor dashurie nëse keni, ora ulini pak më këtë se na çmendi, sa shumë muzikë paska, ose keni afruar këtë boksin ose ku dëgjon çfarë ka ndodhur. Okej, sa qetësi se do unë po vërtisja. Unë des para bërtasa më gof shumë e urtë përgjithësi. Tani, siç po thoya edhe më herët se ngatrova të bëra lëmsh, gëzuar kushdo që feston ditën e sotme, jo vetëm ditëlindje, them dhe ritem çfarë lloj feste, përvjetor të dashurisë, përvjetorin tuaj, të njerëzve tuaj të dashur, gëzuar, vetë lumturi dhe shëndet plot inshallah për të gjithë ju. Tani feston ky djali që po dëgjojmë në sfond, apo jo, a është fare Will.i.Am kë?
apo unë jam totalisht kursi e gabuar. Okej, 44 vjetori feston fare Will.i.Am në ditën e sotme. Ai ka shumë arritje të mëdha të shumta që mund t'i numërojmë nga njëshi tek ylla sa shumë, si në muzikë, si këngëtar, si jurist që ka gjykuar në The Voice, si producent, gëzon edhe titullin si baba së fundmi dhe kjo kam idenë e gëzon më shumë se çdo arritje tjetër në jetën e tij. Juicy J, 42 vjeç në ditën e sotme, pa çfarë se nuk duhet fare, është reper i njohur amerikan i cili ka në shtëpinë e tij dhe trofe të një Grammy. Iti më i njohur i Hard Out Here for a Pimp, e shumë të tjerë, ka shumë këngë që të paktën ato që preferojnë këtë lloj muzike, i kanë në makinën e tyre dhe i dëgjojnë së shumti. Agneta Falskog dhe mbiemër më të komplikuar se kaq nuk di pse, por nëse ne themi që është vokaliste e grupit të njohur suedez ABBA, është ajo bjondja simpatike, ju ta kuptoni më mirë se sa nëse i themi emrin dhe mbiemrin që deri diku tingëlloni komplikuar. 67 vjeç bën ditën e sotme. Në tregun ose më saktë në showbizin shqiptar festonte Erik Loshi ditëlindje, festonte Kledi Bahiti ditëlindje. Nëse kam harruar dikën tjetër kërkoj shumë djes, po gëzuar të gjithë ato që festojnë, ne do të sjellim tani Daft Punk. Ju përshëndesim me këtë këngë që më shumë mundësi ju kam përshëndetur të gjithë ditët e fundit se është në këngët më dëgjuar momentit edhe interesante që gjithmonë po ta mendosh mirë, domethënë po tulesh 2 sekonda ta mendosh po seriozisht fare këtë çështjen dhe muhabetin e Jason Derulo. Okej, ka patur edhe ky ato thyrjet e vogla në dashuri që i ka gjithkush, po do bëjnë më të fortë, bëjnë kuptosh më mirë se çfarë ti don. Po të thash kështu kot, nejse. Gjithë këngët i ka kështu këtë version, wiggle, apo swala, po ama ti ta bëj namin ky fjalë edhe gjendet atë periudhën adapt, edhe shumë të mirë për të lançuar këtë këngë, për të na shkatruar nervat dhe të dëgjojmë gjithandej. Mbetet një këngë shumë ritmike që edhe nëse je me nerva kjo të bën të kërcesh, kjo është më se e sigurt. Nejse, ne do të flasim po prapë për një personazh që së fundmi ka thënë produksione shumë të rëndësishme. E lidhim gjithmonë ngushtë emrin e saj me këto produksionet e fundit që ka bërë flas për Bebe Rexhin, e lidhim në fakt emrin e saj me Gjiz, duke menduar që këto dy kanë edhe diçka me njëri tjetrin, sepse shumë nga komentet po ta shohësh me vëmendje kur Bebe Rexha poston në një video apo diçka me Gjiz, Gjiz thonë, "Oh, sa çifti bukur ne, dim që jeni çift etj, është pompuar deri diku ky lajm tani. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Është krijuar një tjetër relatë dhe lidhje midis Bebe Rexhës edhe Lil-Wayne. Unë për pak fare dhe është shpalla wanted të Lil-Wayne, s'dija fare nga bëhesh dhe këtë djalë, kam qenë në gjimnaz dhe kam patur shumë qef, edhe në një kohë ku gjithë kishin qef të çunat e bukur, me syt blu, me flokë të verdha, me muskë, unë kisha qef Lil-Wayne që nuk i dalloje praktikisht asnjë tipar, se ishte nga këtu dhe deri këtu plot me tatuazhe. Po pas kemi të njëjtën shije pak a shumë me Bebe Rexhën, ose Bibi Rexa, si kundër e thonë edhe jashteci. Tani u përfol shumë kohë të punës që ekziston një lidhje midis Bebe Rexhës dhe Lil-Wayne. Gjitha mos na e mori gocën, që nga të lidhur etj, se ne direkt tu te zh-ja shkojmë, domethënë pa i marrë me radhë shkronjat e alfabetit. Po ka që Bebe Rexha ajo që ka treguar se për çfarë lidhje bëhet fjalë, edhe ajo ka treguar ndër tjera që po bëhet gati një tjetër produksion, një tjetër bashkëpunim, po ka që suksesum sa këto paraardhësit, ku kësaj herë do të jetë midis saj dhe Lil-Wayne. Çfarë do thotë, i bashkon vetëm muzika? Jo, mos a ludoni, komshijet e Bebe Rexhës mund të rinë rehat. Nuk ka asgjë tjetër veç se një produksion muzikor që pritet të vijë shumë shpejt, edhe ne mezi e presim. Mendohet madje që kënga mund të titullohet Dance with Somebody, do të jetë pjesë e albumit të Bebe Rexhës All Your Fault Part 2, do publikohet nga mesi i prillit, kështu janë këto detaje sa i takon këtij produksioni, ne e mirëpresim. Kam idenë e bukur do t'jetë, kështu që presim deri nga mesi i prillit atëherë. Ndërkohë do të sjellim me shumë dashuri këtë të fundit që po ta thuash gjatë është fake friends, po ta thuash shkurt është f. Do të shkojmë tek një top 5, ose ndryshe ne i kemi bërë tani më kështu si të përditshme këto top 5, siç kemi mëngjesin. Që sjellin gjithmonë një top 5 ndërtuar ku janë personazhe të njohur, të famshëm shumë të dashur dhe për ju pjesa të mësuesve të tyre, që ka një emërus përbashkët. Sot janë 5 goca, përveç ndër më të bukura që kemi dhe emërusi përbashkët të tyre është ne ndryshe i quajmë, këto janë 5 vajzat uje sapun në showbizin ton. Ndosht që i shohim gjithmonë të kuruara me 10.000 highlighte, 2.000 kg tonë dhe gjëra kështu, sepse duan të kurojnë imazhin e tyre, edhe pak a shumë të merrohemi kur i shohim pastaj pa make-up, stash edhe këtë, sepse po e mendoja gjatë për të thënë. Po kanë këto personazhe që po të bësh një xhiro në rrjetet e tyre sociale, ti ishe shpesh herë pa make-up, edhe duken më të vërtetë shumë bukur, dhe kjo i bën që uje sapun të jenë copa e yllit. Kush janë gocat uje sapun të showbizit shqiptar? Ne i shohim tani. Së pari do të shohim personazhin që në Instagramin e saj ke më shumë foto pa make-up se
sesa me make-up. Është një ndër vajzat më të dashura publikun shqiptar, është Miriam Cani, që së fundi po i mungon tregut, po është shumë e bukur, por do të thënë është më e bukur pa make-up. Kalojmë tek e dyta, është moderatorja tjetër, dikur edhe mirë se shpallur, Anjeza Maja, edhe në Instagramin e saj apo në live storyt apo në Insta story që bën. Unë kam vënë që shpesh herë Anjeza është pa make-up dhe është më vërtet shumë e bukur dhe bravo i qoftë që është pro ujë dhe sapun live. Do të kalojmë tek tjetra, është e preferuara ime, është ndër preferuarat e mia, është Jonida Vokshi, ajo është gjithmonë është komentuar për një bukuri të skajshme, që ditët e para që është bërë pjesë e medias dhe ekranit, edhe Jonida është ndër këto personazhe nuk e ka fare problem të postoj shumë foto, ashtu siç në të vërtetë është pa make-up fare. Por të kaluar tani më tek një bukuroshe e Kosovës, se ma hoqët Agnesën Morçuna. Agnesa Vusaj është edhe kjo është pallur mis, edhe shumicën e fotove tani më vendosoi një biznes shumë të këndshëm me çantat. Shumicën e fotove i ka kështu sikur se edhe e shohim ujë dhe sapun krejt kohës, do thoshte Agnesa, për ta mbyllur me një ndër vajzat më të bukurën e Shqipërisë, Adrola Dushi, që po ndërton një karrierë të suksesshme edhe në Amerikë si modele. Unë Adrolën e njoh dhe personalisht e kam shumë gjatë. Është pafund e bukur, edhe shpesh e shohim edhe pa make-up dhe nuk e bezis fare ky fakt, sepse përpara se kalojmë tek bukuria është pjesave të besimit. Gjithë secili është shumë i bukur në mënyrën që është, edhe nuk të bën të bukur fare një highlight apo një buskuq më shumë. Nëse ti ndihesh bukur brenda e përcjell mjaft mirë jashtë. Do të shkojmë tek një tjetër hapësirë muzikore tani. Interesante ishte kjo pyetja që kishim në Facebook do i pyes në fund ju çuna që mendojeni mirë përgjigjen. Po flisnim kur ndiheni e lodhur, ai ça doni thonë që u lodha, realisht u lodha. Ka dhe nga ato njerëz të çuditshëm që s'tregoj lodhin asnjëherë dhe ti je kështu gati ti prekësh, ore je njeri ti apo nuk je njeri. Të gjithë na arrin kulmin ndonjëherë dhe lodhemi mbas edhe me ato gjëra që nuk duhet lodhemi praktikisht. Kështu që ndihem e lodhur kur 3 pika. Ne do t'i shohim tani komentet që keni bërë në Facebook. Sigurisht mund të vazhdoni të komentoni dhe të bëni pjesë jona në të gjitha rrjetet e mundshme sociale, ne jemi në Facebook, ne jemi në Instagram, ne jemi në Twitter, ne jemi në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Eneida Leda, ç'kemi Fatmush, unë e lodhur ndiem atëherë kur të tjerët nuk më respektojnë ashtu si unë ata. Atëherë kuptoj se sa e kot është të merresh me ta, të përqafoj dhe ne të përqafojmë shumë. Ku jam këtu? Përqafojmë shumë. Mariana thot hello bote. Për sa i përket temës, ndiem e lodhur kur të tjerët nuk më vlerësojnë si duhet dhe kur mësoj gjermanishtën. Mua më duket mission impossible gjermanishtja, kështu që me krahas lehta zemrës kam çfarë them. Lindi thot kur më çajnë kokën të tjerët. I ka rënë kështu shkërpare. Ela ndihem e lodhur si sot që bëra drekën për 38 veta e ti presësh pa ndihem. Wow! As ti bëje do 39, a kështë ftuar dhe mua. Ina, thot, ndihem e lodhur kur të tjerët nuk më kuptojnë dhe kur lodhen për të drejtat kur askush nuk i vlerëson. Gjithashtu nga fake friends, përshëndetje mbëlsirë, dhe përshëndesim shumë edhe ne ty. Është një emër këtu, po nuk e s'është greqisht, ose është maqedonisht, nuk e kuptoj. Gjithsesi ti që ke emrin më të çuditshëm këtu e kupton që me ty e kam. Kur los futboll, shumë thjesht, nuk mos luhet. Regj gjithat kur kam provime. E kush nuk lodhet kur ka provime, të kuptojmë me të vërtet shumë të mirë. Ende thot kur punoj me lopat, Sel Kumurizi do ndihem e lodhur kur të tjerët s'më kuptojnë. Provoje një herë, hajde edhe 2 herë mund ta provosh, nëse kuptojnë akoma, atëherë mirëpafshim, nuk e më çfarë të merresh me njerëz që realisht nuk kuptojnë. Për shembull, hajde kuptoje tani që unë si fare kush është kënga, e gjeta, është Coldplay Up and Up. Me qëse edhe me këngë deri diku po bëhemi kështu si nostalgjik, edhe me bandë që unë do të përmend tani, unë pak në saj më shkon mendja tek Black Eyed Peas, bëhem disi nostalgjike, me të drejtën, themi atë që është tani. Kam pas bërë gjithmonë këngë shumë të bukura, shumë sukses me bërin gjiron e botës, dëgjohesh në gjithë ndeja dhe do të folur për performancën e çarte muzikore të rëndësishme që ishin realisht wow. Tani, pan secili jetën e vet, kjo është e rëndësishme për të thënë, edhe pritet që të kemi, okay, bën atë riversionin e Where's the Love etj, por gjithmonë fansat ato që janë vërtet fanatik të kësaj bande, të muzikës tyre dhe duan çdo pjesës të repertorit të Black Eyed Peas, me zi prese një rikthim të fuqishëm tyre që t'jem kështu gjithë bashkë të bëjmë produksione. Për sa kone nuk e kemi diçka të tillë, do merrem me secili në mënyrë të veçantë, edhe i radhës apo i ditës është Will.i.Am, edhe Fergie ka sjell që është goca e vetme e kësaj bande. Solli goca produksione, Milfmani e shumë për folur për tematikën që ajo trajtonte, apo për klipin shumë të kuruar që kishte gjithashtu aty me super vajza të bukura etj. Ai për cilin ne do të flasim që ka sjellë një këngë së fundmi është Will.i.Am, i cili
sjell kështu një produksion, ka ardhur me shumë prodhime, po ta mendosh mirë me Boys and Girls që ishte bashku me Piamia apo me Mona Lisa që ishte bashkë me Nicole të Puskedol një herë një kohë. Së fundi vjen një single shumë të këndshëm dhe të lezetshëm, edhe pozitiv dhe kjo është më e rëndësishme. O zoti masi e ka këtë titull shumë të komplikuar. Ndryshe në zhargonin e lagjës të Will.i.Am është FIYAH. Ose ndryshe zjarr, po ta përkthesh mirë e mirë. Gjithsesi, merr si që kënga deri më tani është pozitivisht për vetë faktin që ka gjithashtu një tematikë shumë pozitive, dhe ta shohim tani bashkë. Një në këngët më të pëlqyera të momentit, edhe më të bukura të pa diskutim bashkëpunimi i Coldplay me The Chainsmokers. Sot fundi ta bërë namin gjatë verës, mjafton të bëni një throwback të vogël, të kujtoni produksionet e suksesshëm që sollën. Edhe një ndër intervistat e tyre The Chainsmokers kishin zbuluar që banda e tyre e preferuar, që ishin i adhuronin, inspiroheshin non-stop e bla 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 bla, ishte pikërisht The Coldplay dhe parandos sa të lumtur kanë qenë edhe ça triumfi për to, bashkëpunimi me bandën e ëndrave për shkak. Kjo është me vërtet fantastike. Edhe produksioni që i ka bërë bashkë të dy grupe ka qenë Something Just Like This, që është pritur realisht shumë mirë. Nuk ishte si do të ndryshe kur bëhet fjalë për Coldplay, se edhe unë jam fanca e tyre, po që në ndryshim nga The Chainsmokers duhet të këngë me ta se atëherë do ishin nga muzika komplet, do të këndoja unë. Gjithsesi, këngën Something Just Like This më ta sjell një version shumë ndryshe, po shumë të këndshëm, madje një version cover që shpesh herë për të mos thënë çdo ditë si Ellen. Por përpara se të zbuloni këngën, nuk kam diçka tjetër për zbuluar, që bëj kështu si e paparashikueshme, e dini shumë mirë se çfarë do zbuloj. Hajde një herë Sigi, 3, 2, 1, opa. Është emaili FunDay@tvpikalesh, mënyra se si ju mund ta shkruani e të bëni pjesë e jona duke nisur një cover song që bëni në shtëpinë tuaj. Nuk ishte i nevojshëm që shkruaj entuziazëm, por gjithsesi mund na nisni një cover song, mund na nisni një video, çdo gjë që doni që ne ta luajmë këtu edhe do të thotë që ta shohë gjithë bota, se gjithë bota na shef ne, mund na e sillni në emailin e poshtë. Nëse flasim për këngën Something Just Like This, që produksioni është i tëri dhe i bëri Chainsmokers me Coldplay, por do të vijë një version shumë të këndshëm i cili numëron më shumë se 3.5 milion klikime në YouTube nga Sam Tsui, që është shumë i famshëm për coverat interesant që bën. Hajde jemi një si bashkë. Se ne këndojmë si grup, si staf të këndojmë qjeseve, se keni idenë se sa bukur e këndojmë. Tani, është pisa jote e zemë, unë kam të tjetër. Se e kemi ndarë, okej. Do të tek inserti që vjen përkatësisht sepse u fiksuam në të marrësh, që vjen përkatësisht zot mërkure, tani më ju e dini përmendesh pak ato që janë fan lover kështu të rregull që ne i duam shumë. Life is better with friends. Jeta pa diskutim është më e mirë me miq, sidomos kur bëhet fjalë për miqtar me katër fushra. Është reti ai i cili bëhet ditë si është pjesë e FunDay zot mërkur, duke na sjellë një insert ku në fokus ka kafshët, edhe sot flet se çfarë këshilla është, këshilla më saktë që duhet të keni parasysh në rast se ju udhtoni me qenin tuaj. Vjen vera tani, edhe udhëtimet janë disi më të kuptueshme, më dëshirueshme dhe më të shpeshta, dhe si vjetojt duhet marrësh edhe qenin se gjuna ta lësh aty apo në hotelin e qenëve etj. Në rast doni të shijoni më shumë pushnime, do të merrni qenin tuaj me vete. Këto janë këshilla që duhet të keni parasysh teksa udhtoni me të në makinë. Shohim. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Life is Better with Friends. Kjo bjondja e bukur këtu me mua është Mona, e cila do të jetë shoqëruesja ime për sot. Dhe është shumë e mirë. Dhe është pak e vjetër, është një 7 vjeç. Po që gjithsesi, sot do të flasim për një temë shumë interesante, do thoya unë, dhe janë disa këshilla që do i duhen të gjithëve që kanë një qen. Pasi vjen kjo periudhë e bukur, del dielli dhe kemi mendjen vetëm te një gjë, ku ta gjejmë të shkojmë në një udhtim. Por ata që kanë një qen zakonisht e kanë pak të vështirë që të udhtojnë, pasi kanë hallin ku ta lëqenin, me këta lëp, jo po si ta marrë me vete, dhe në fakt ka dhe hotele për qenë ditët e sotme, por ka disa njerëz që janë shumë të dashuruar me qenin e tyre dhe ndoshta duan ta marrin kudo. Dhe janë disa këshilla që mund të ndiqni në mënyrë që të keni një udhtim sa më të mirë me qenin tuaj. E para është që duhet të shkoni me se s'bën te veterineri, domethënë ditët para se të niseni duhet të bëni një kontroll të qenit. Edhe nëse ka pak kohë që e keni bërë, do ishte e mirë ta ribëni sërish, pasi qeni juaj mund të jetë në një udhtim për herë të parë, edhe normalisht ju nuk e dini ku po shkoni dhe nuk e dini çfarë rreziqesh ka. I thoni destinacionin veterinerit tuaj dhe ajo ndihmon pak a shumë me çfarë ilaçesh mund të duhen ose me çfarë gjërash mund të ndihmojnë të parandaloni që qeni juaj të kapin ndonjë sëmundje, pasi ka mushkonja, ka insekte nga më ndryshme të cilët mund të kenë ndonjë problem.
E mira do ishte që ta planifikoni udhëtimin tuaj sa më mirë me të gjitha ndalesat. Duhet bëni një ndalesë të paktën çdo 2 orë për 15 minuta që qeni juaj të ketë mundësinë edhe të shtriqet pak këmbët, të lëvizi pak, pasi normalisht duke nditur gjithë kohës vetëm në një vend, ai ka për të mërzitur dhe ndoshta mund të edhe të fillojë të shkatërrojë paksa makinën dhe do bëni shumë mirë që të udhëtonit me të sa më shumë të ishte nevoja. Ngeli vetëm duke ngrënë, vetëm të haq do, nuk ta jap. Pastaj, avas. Pra, si që shikoni edhe mona vdes të hajqit, por e mira do ishte që ta planifikoni sa më mirë. Nëse keni një rrugë shumë të gjatë për të bërë, të ndaloni çdo 2 orë dhe të jepni mundësinë asaj që të shlodhet dhe të eksplorojë pak në vend i ri në mënyrë që edhe të lodhet dhe pastaj kur të vyes sërish makinë, t'ia fusi një gjumi edhe mos të përmendet më për 1-2 orë. Diçka tjetër shumë e rëndësishme, që ka më shumë rëndësi për qenin tuaj se sa për ju, pasi ju edhe mund të mësoni me atë gjë, është që të shikoni edhe parashikimin e motit për ditët që do jeni në udhëtim. Nuk është se ka ndonjë rëndësi shumë të madhe, por e mira do ishte që ta dini nëse duhet të merrni ndonjë çadër ose ndonjë veshje mbrojtëse për qenin tuaj, në mënyrë që të jetë sa më i sigurt. Mund të jetë dhe shumë ftohtë, nuk e dihet në destinacionin ku ju shkoni, kështu që të merrni edhe disa rroba me vete për qenin tuaj nuk do ishte gjë e keqe. Gjithashtu duke qenë se e mira është që çdo gjë sot është online dhe kemi mundësinë që të prenotojmë çdo gjë nëpërmjet internetit, e mira do ishte që të kërkonit një vend, një hotel ose një shtëpi që i pranon dhe kafshët, ta paraprinit këtë gjë, pasi nuk është mirë që të shkoni te hoteli që keni rezervuar dhe më pritet pa kuptuar të thonë që shikoj se s'mund ta mbash shenjën me vete. Kështu që kur kontaktoni me vendin ku do rini, përpiquni të gjeni një vend që ka mundësinë edhe që të mbani qenin tuaj. Nëse është akoma dhe më mirë, nëse gjeni një vend që mund të jetë dhe dikush që mund të kujdeset për qenin tuaj, pasi kujt diet, mund të udhtoni për një dasëm, merrni qenin tuaj me vete dhe gjatë kohës që është dasma nuk do mbani qenin. Dhe këshillohet që të jetë dikush që kujdeset për qenin tuaj, pasi duke qenë se është në një ambient të ri që nuk e njeh dhe duke qenë se është vetëm, kam për ta kapur kriza paniku nga më të ndryshmet. Kështu që do bëni të mirë që të ishte dikush gjithë kohës me qenin. Nëse ju keni mundësi të rini me qenin, rini me të. Nëse nuk keni mundësi, përpiquni me se s'bën të gjeni dikë edhe nëse duhet ta paguani në mënyrë që mos t'u lëri qenin vetëm. Mund të jetë pak mizore nga ana juaj se nga ana e qenit nuk ka lidhje fare, po do ishte mirë që të mbanin dhe një kafaz. Kush ka një furistrat për shembull mund ta lëri qenin në bagazh edhe ndihet më rehat, po kush ka një makinë normale, normalisht do ishte mirë që të mbante një kafaz me vete në mënyrë që të fuste qenin aty. Se kafazi mund të na duket ne si gjë e keqe, po për qenin është gjë e mirë. Në shumë vende të ndryshme të botës faktikisht e nisin të stërvisin qenit nëpërmjet një kafazi. Dhe nëse edhe ju dispononi një kafaz ose një çantë mbajtëse për qenin tuaj në mënyrë që ta lini në makinë, për atë do ishte vendi dhe më i mirë për të ndetur, pasi aty mund të lini ndonjë lodër ose diçka tjetër dhe ai rri gjithkohës aty, edhe qimet i lëshon aty, edhe jargët i lëshon aty, kështu që shpëtoni nga pastrimi i makinës pasi të keni bërë udhëtimin. Për të qenë të sigurt, në rastin më të keq se nuk i dihet asnjëherë çfarë ndodh, tek qaforja e qenit tuaj vendosni informacionet tuaja. Pra merrni një copletër ose diçka tjetër çfarë tjetër mundur në mënyrë që t'ia vendosni te qaforja dhe të shënoni aty numrin tuaj të telefonit, adresën, ndoshta edhe vendin ku jeni duke ndetur ose një numër tjetër emergjence nëse ju nuk mund të përgjigjeni dot. Pasi nuk i dihet asnjëherë çfarë ndodh, qeni juaj mund të jetë shumë kurioz dhe ju nuk e keni mendin në një moment dhe mund të iki. Në momentin që ndodh kjo gjë, kushdo që mund ta gjejë i shef qaforen dhe i gjen aty të gjitha informacionet tuaja në mënyrë që të ktheheni. Nuk i dihet asnjëherë dhe është më mirë të jesh i sigurt se sa të rrezikoni kot. Gjithashtu duhet të bëni mirë që të siguroni qenin tuaj dhe kur niseni, para se të niseni është e mira, nëse keni ndërmend të niseni herët, më vjen keq, por ju duhet të çoheni akoma më herët. Nxirreni qenin për xhiro, ushqeni, pasi nuk i dihet shumica e qenëve i zë makina. Edhe normalisht sa të ndihet keq gjatë udhëtimit, është e mira që të ushqehet më përpara, të dalë edhe për xhiro, të mbarojë të gjitha punët e veta, edhe pastaj të niseni. Dhe gjëja më e rëndësishme kur jeni duke udhëtuar është që përpiquni sa më shumë të mbani rutinën tuaj të përditshme, siç e keni mundësitë. Sigurisht që nuk mund të jetë identike dhe gjatë gjithë kohës njësoj, por e mira do jetë që të jetë sa më e ngjashme me atë çfarë bëni përditshme në shtëpi. Të thëna të gjitha këto, shpresoj që të bëni sa më shumë aventura me qenin tuaj dhe të bëni sa më shumë udhëtime. Ne do të shihemi sërish të mërkurën tjetër. Pafshim!
kam pas shumë preferuar dhe kam akoma me thënë drejtën të këngë që ne po dëgjojmë në fond, është Cris Cab, ai që është edhe autori i kësaj këngë, domethënë ai që e ka kënduar të paktën. Është personazhi për cilin ne do të flasim më në detaje në këtë moment të FunDay. Cris Cab ka këtë dhe shumë këngë të tilla, është ekstrem i talentuar dhe shumë i këndshëm madje, po kush është në të vërtetë, le të zbulojmë shumë detaje nisur nga emri i tij, pasaportës, tani teksa shohim edhe grafikat. Mos iki, po presim atë kush është. Ai është bërë i njohur në 2013-ën. Kush është Cris Cab, do thoni ju? Është bërë i njohur me këngën që po dëgjojmë në sfond, Liar, është farelludhe me i cili e zbuloi dhe sportoi shumë në fillimet e karrierës. Është vetëm 24 vjeç dhe është nga Florida. Emri i tij lindjes është Christian Cabrezio, që ndryshe e ka shkurtuar Cris Cab. Ishte vetëm 14 vjeç ku ai ndryshe quhej si një artist i kompletuar për faktin se performonte në skena të mira e të fuqishme muzikore, ka bashkëpunuar dhe punuar me artistë të rëndësishëm, si mund të jetë T-Pain, si mund të jetë Gym Class Heroes, Melanie Fiona, Shaggy etj. Ka ndeshur një sukses apo ka hasur një sukses shumë të madh kryesisht në Europë. Në 2015 solli një riversion shumë të këndshëm edhe ky njëjti suksesshëm, siç ishte Englishman i New York, u përqyetej masa edhe u ngjit në majën e klasifikimeve asaj kohe. Vazhdon me prodhime muzikore që po pëlqejnë shumë dhe ajo që ka është interesante për karrierën e 24 vjeçarit në fjalë është fakti që aktualisht po depërton shumë edhe në industrinë e muzikës në tregun e Amerikës Latine, me bashkëpunimin e tij që pati me J Balvin, që ky fundëshon top andaj nga Amerika Latine. Këngë cilën ne do ta sillim tani është Turn Out the Light. Se u penduam që vendosëm atë këngë me se kjo na pëlqen më shumë tani, nuk e di që ishte ky gabim teknik, po kemi një studim edhe normalisht do ulem kur është puna për të studimet kështu. Tani, çfarë nuk duhet i bëni asnjëherë personave bazuar në shenjën e horoskopit. Nuk ka bukur e kam lexuar, edhe po e lexoja kështu me stil, po u kuptua e gjitha. Shkurt dhe shqip, gjithë kemi diçka që nuk e durojmë dot na e bëni. Kështu që nëse partneri, shoku i ngushtë, mami, babi, zgjeni shumë me këtë të fundit dhe i takon kësaj shenjë horoskopi, ja çfarë nuk duhet t'ia bëni kurse realisht e irriton shumë. Dashi, mos i kundërshtoni asnjëherë. Okej, ti një dash. Shudëtit, ja, sepse janë shumë gjakzet, agresiv dhe impulsiv. Demi, asnjëherë mos merrni ushqimin e tyre pa leje. Binjakët, mos i tregoni asnjë që duhet ta mbylli gojën e të mos flasin më. Gaforja, mos i kritikoni asnjëherë, gaforët mund të jenë pak të pasigurta, kështu që më mirë gjuajini në fytyrë me pëllëm sa ti kritikoni. Wow. Luani, mos u mundoni asnjëherë të konkuroni. Gjëresha, asnjëherë mos u përpiqeni të provoni që ato janë gabim. Peshorja, mos u mundoni të nxirrni ato nga qoshja ku janë shumë rehat aty. Akrepi, mos i gënjeni asnjëherë. Shqitari, mos i privoni asnjëherë. Pritjapi, asnjëherë mos u shtirni para tyre se dhe me ke kuptojnë. Ujori, mos u mundoni të ndryshoni, ato ashtu janë të fjetur, ashtu të jenë gjithë jetën. Peshqit, mos u përpiqeni të bëni shaka me ato, se kanë tendencë të jenë tepër sensitiv dhe të ndjeshëm. Ja pra këto peshqit gjithmonë dalin kështu të mirë, të ëmbël, më çudisin. Do shkojmë një këngë që na sjell ndërmend verën pa diskutim, po flasi për Mr. Props the Waves. Yeah, time is money, so don't fuck with mine. Okej, prapë për histori dashurie do flasim dhe kjo në fundit është gjë e mirë. E kemi kap me çunat. Me shokun e atij të djeshmit jemi sot me Tomlinson, i cili është 25 vjeç dhe është përfolur për 5 lidhje të famshme dashurie që kanë bërë namin. Po mendoj kështu mediatikisht janë përfolur dhe janë shumë të famshme dhe të njohura. Nisim kështu me grafika dhe përbërës zbulojmë të dashurën kur u lidhën, kur u ndanë, pse u ndanë sa që ndruan bashkë. Ajo më e gjata si lidhje është me bukuroshen britanike Eleanor, u njohën në 2010 teksa Louis mungjiste shkallët e karrierës në One Direction. Më vonë në vitin 2015 lidhja përfundoi për shkak të angazhimeve të shumta të këngëtarëve dhe për shkak të distancës mes tyre. Pas ndarjes me Eleanor, pati një lidhje 2 mujore me Brianna, që është një vajzë thjesht amerikane. Louis e pranoi këtë të fundit edhe pranoi me njerëzatësinë e fëmijës së tij, Fredi, dhe kujdeset për të dy në maksimum edhe pse ato nuk janë bashkë aktualisht. Në po 2015 nisi një tjetër lidhje me aktoren amerikane Daniel Campbell. Ato kanë patur lidhje e cila ka qëndruar jashtë fokusit mediatik, por kanë patur edhe shumë dalje publike, duke e pranuar edhe hapur lidhjen e tyre, lidhje e cila përfundoi në 2016. Pas më shumë se 2 vitesh,
në muajin shkurt Luis është rikthyer dashurisë së tij të parë me Eleonor, sot ato janë bashkë. Dhe kjo ishte një ndër këto gjërat e bukura që ne ndajmë kështu në dashuri, sepse është gjithmonë bukur të kthehesh tek dashuria e vërtetë dhe e parë dhe ku dëgjoj unë se çfarë. A kthehesh ose kthehesh agjent tjetër, si ka gjithë secili në fund të ditës ti i lumtur me atë çfarë bën dhe me atë njeriu që ndan hallet kështu. Ne do ta sillim tani se dhe ky në fundit ka nisur karrierën solo, sikur ndodhi praktikisht me stilin nga anëtarët e One Direction. Nuk kishte tamam solo se bashkëpunoi kështu bashku me Tv Albania me Just Hold On, e shohim tani. Në 17:2.00 mos harroni ama që të komentoni në pyetjen që ne postojmë në Facebook, kështu që shpejt madje sapo të mbaroj FunDay keni mundësi për të komentuar në pyetjen e radhës që ne të lexojmë të nesër me komentet tuaja, e ndër tjera do të mund të ndiqni një tjetër episod të si Detyran ose po ta përkthejmë futja vrapit babi, kështu ndryshe, një episod tjetër shumë komik që do ju bëj për të qeshur madje se kjo është e rëndësishme. Pas kësaj në 17:00 ose më saktë një orë më vonë në 18 ose në orën 6, që mund ta themi shkurt dhe shqiv dhe më e kuptueshme, janë çunat të qindrit dhe Alpi që vinë me një recetë tjetër të bërë me shumë dashuri. Krip dhe piper ju pret në kuzhinën e tyre për të kopjuar pse jo recetën që ato do të bëjnë. Për të kaluar tek 18:30 që është edicioni informativ i lajmeve, është Iliri ai që ju shoqëron dhe ju jep detajet dhe informacionet të këndshme për këtë çfundit se çfarë ndodh në mbar botën. Mos harroni takimin e radhës me çunat, me Rudi dhe Mateon, do vinë orën 7 të darkës ose 19:00, shumë gjëra pikante nga ndato për t'i ndarë me të gjithë ju. Është edhe ritransmetimi tek unë me Ariolën të ftuar Sajmir Kodra dhe Aurora Musta, dhe në orën 9 të darkës ku ne sjellim filmat është Mafia 2, shikoj që çunat është mbrëmja juaj. Beyoncé ka festuar për vitorin e dashurisë edhe kishte bërë një postim shumë bukur në Instagram me ca klipe të momenteve të bukura të saj të Jay-Z në udhime, në shtëpi etj. Die With You ishte edhe kënga edhe teksti shumë i bukur. Ne urojmë me 100 vite të flakën bashkë, pse jo, pa çka se Beyoncé ka thënë një mënyrë tjetër. Do ta them tani Beyoncé me Sorry. Fancy car, some people call me bunny. I can treat you like a star, sweet like honey, stick it like gum, chew you like a cannibal. Do ta mbyllim me era i tretë të sfond sot, do ta përfillim me këtë mërkurën, kështu si pa kuptuar. Po para kësaj, para se të themi miru pafshim, faleminderit që ndruat me ne, etj. Do të shkojmë pak në Facebook. Pak si shumë masa që dëmë edhe komente që ju keni bërë. Ndërkohë, bëni pjesë jona në gjitha rrjetet e mosme sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al, kështu që bujrum edhe na u bashkëngjitni në gjitha rrjetet e mosme sociale. Po flisnim kur lodheni, kur arrin kulmi, domethënë unë lodhem kur ko të pyes se çuan ti kam të palotshëm, ajo shumë të mirë madje. Dhe nuk lodhen kur, kështu që doja ta bëja të pyesjen çik, ose mbase jeni lodhur me emisionin dhe tani përtoni flisni të japni një përgjigje. Mund të qëndroj, mund të jetë edhe kjo e fundit. I rikthemi komente për tani sot me Eni Donën, që është besnik gjithmonë në komente. Eni Dona thot, ndihem i lodhur me këtë jetë të poshtë, më dorë që më mos kisha ekzistë fare. Okej, këto komente shije dhe bëj një koment tjetër. Asgjë është mizore o njerëz, ne duam vetë jetë të tillë, nëse duam të jetë e bukur është e bukur, apo thon çelësi që ndron tek gjithë ne. Ina na ka sjellë ca ftyra kështu, njëra na shpes fytyrën tjetër thjesht qesh. Erisa thot kur më thon bëj punë, Hedri thot ndihem i lodhur nga orët e gjata mësimore. Megi thot kur bëj debate pa vlerë, nuk e di ekziston akoma ajo ora e 7, ajo është të merrur, jo lodhje po vdekje. Megi kur bëj debate pa vlerë lexova. Aureli thot po unë që nuk ndihem asnjëri i lodhur, as vetë nuk e kuptoj pse jam kaq energjik. Po ty të lumt. Ana thot kur vi nga shkolla, Diana thot kur bëj batuta dhe i marrin seriozisht. Edhe mua më ndodh kjo, unë mendoj që jam të bërë batutën e jetës dhe pres gjithë njerëzit qeshin, kur gjithë janë kështu të mos keni Fatma ndurë, do mos fol më. Zymi Banaj, ndihem e lodhur kur bëj gjithmonë të tjerë të qeshin, ata qeshin dhe në fund më thonë e çmendur. Kjo është gjë e bukur shumë. Kur ha bukë thot Marvini, lumë se ti mund mbash dietë kollaj. I lexova më duket, i lexova të gjitha. Ja dolëm kësaj herë. Faleminderit shumë gjithë ato që kanë komentuar dhe janë bërë pjesë jona në Tv Albania në Facebook, thashë se e kisha me kokë poshtë. Okej, ne pothuajse mbaruam, por sot unë kam harruar t'ju kujtoj pak që të votoni për këngën tuaj të preferuar, me që ma kujtoj era. Era është në vendin e tretë kësaj jave në listën e këngëve më të mira shqiptare, në vendin e dytë më saktë, për 2 javësh që dolën në vendin e dytë në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Ju mund të votoni në intv.al/top10. Zgjidh këngën tonë të preferuar dhe na ndihmon pastaj për të ndërtuar chartin muzikor të javës së 10 këngët më in të momentit. Kaq kishim për sot, mirë pafshim, duroni dashuri. Like honey, stick it like gum, chew you like a cannibal.